ka një tërheqje të kryeministrit Albin Kurti duke u nisur se tash edhe nga takimi i dieshëm edhe nga deklaratat që tonet janë më të zbutura ndaj partnerit strategjik siç është SBA-ja për Kosovën. Po, shefe, tani është befasuese sepse kryeministri Kurti ka qenë personaliteti që në Kosovë ka deklaruar se nuk e njeh presionin. Nuk e di diçka është presioni. Dhe tani po përballet jo me presion, po pranon atë dhe por është çrëtuar tërësisht dhe çdo vendim që po merr po shkon në një marrëveshje dëmshme për Kosovën. Dhe tani shifë, ta kanë ardhur në skenën politike me kauza të refuzimit pothuajse të gjitha detyrimeve ndërkombëtare që Kosova ka marrë mbi vete në periudhën e mëhershme, po flas vitet 2013-15. Dhe me ideje në reformatimit e atyre detyrimeve. Mi, po tani janë ngarkuar me disa detyrime shtesë, apo të njëjtat i kanë përmes reformatimit i kanë kthyer në detyrime që në implementim por rezultojnë se janë të dëmshme për interesat e Kosovës dhe për rendin kushtetues të saj. Dhe kur lexohen si të tilla, këta provuan të bëjnë atë lojën e blerjes në kohë për mos implementimin e tyre. E filluan me disa ekscese që i kanë bërë mënyrë të vazhdueshme, dhe në vizitën e fundit të Lajçakut i shpërfaqën ato. Dhe më thonë, derisa presidenti kërkon interpretim në gjykatë kushtetuese, kryeministri thotë se duhet nënshkruan për këtë procedurë, pastaj shpikën edhe qesën e dinarit që është një lojë për implementimin apo për legalizimin e dinarit si valutë e dytë apo valutë zyrtare në pjesë të asociacionit, komunat dhe territoret që do të takojnë në asociacion. Pra, thjesht është për zyrtarizimin e tyre dhe në përballje me këtë presion për implementimin e asociacionit dhe çështjen e dinarit të ta legalizoj, atëherë shpiku e mori një vendim të panevojshëm, një vendim që dhe gjitha që vitë e kaluara pothuajse nuk e kanë trajtuar fare, nuk janë marrë me të, e që ishte çështja e pronave të monastirit të Gjonit, Ky është një kontest juridik civilo juridik, domethënë kuparet e ndërgjyqësit kanë qenë kompanitë private në territor atje, në Iliria dhe Amike, Amipo, dhe ato kanë ushtruar padi ndaj monastirit të Gjonit, i cili ka kontestuar të drejtën e tyre në zhvillim biznes në disa territor që i ka konsideruar prona të veta. Dhe pastaj ka ardhur çështja në për nivelin e gjykatës deri në apelim. Në periudhën kur po flasim që është bërë shqyrtimi ka qenë në periudhën kur këtu edhe pavarësia ka qenë e kontroluar e monitoruar, pra dhe vitin 2014-2012 është deklaruar si vetë që heqen fikshyra, mirë po ajo është vazhduar 2 vite në radhë dhe kuptohet se edhe gjykatat në atë botë, ajo dhoma veçan e gjykatës supreme, pra nivellit më të lartë apelimit, ka qenë një përbërje me njerëz të rekrutuar nga Unimiku atëherëshëm dhe Ulexi. Dhe shqiptarët aty edhe përkundër faktit nuk kanë arritur që ta trajtojnë vendimorën edhe në aspektin e historikut të drejtës së pronës apo çështje pronësore në atë territor. Manastiri është thirrur në të drejtë, në të drejtën e vet. Për shembull, ju si opozit, a jeni dakord me kryeministin Kurti, i cili pas takimit me Skobar është shprehur se Serbis duhet i kërkohet llogari për sulmin që bëri në Banjsk? Pa lutem. Këtë maj sulmi, të gjitha këto veprime, shqipe, ju e pasë me dinarin dhe debatin që u bojnë qilën sigurimi se po bojnë kapërcime tash, po okej, jeni të interesumur për atë po flasëm. Në trajtime që u bërë qilën sigurimi qeshtë se dinarit, atë e rëgullorës, pra, ishte për të bërë një overlap për të mbuluar një dështim në kualifikimin apo klasifikimin e dur, profesional dhe ashtu si qeshtë e Banskës dhe sulmit në Banskës. Ajo një tjerë që e kemë qujtë skenar dhe endë nuk është një zbardër dhe unë ka përshdypin për shkatë kohës të gjatë që e iku. Në aspektin e analizës ushtarake, nuk do të provohet moti punët analizë, sepse ajo është qarë.